Një pajisje kirurgjike në madhësinë një pjate është gjetur brenda stomaku të një gruaje 18 muaj pasi pati lindje me prerje cezariane, sipas një raporti të Komisionit të Shëndetit të Zelandës së Re. Një pajisje përdorur për të rreqin e stomakut 17 cm u la brenda trupit të gruas pasi lindi në spital në vitin 2020, raporton CNN. Gruaja vuajti me dhimbje kronike dhe disa herë shkoi në kontrole për ta kuptuar nga i vinte dhimbja, përfshirë rëntgenin që sërish nuk ia shfaqi pajisjen brenda. Dhimbja u bë aq e madhe sa ajo shkoi edhe në emergjencë dhe aty u zbulua pajisja që kishte brenda dhe i u hoqme njëherë. Bordi i shëndetësisë tha se një infermiere që ishte në të 20-at kishte dështuar të tregonte aftësi të përgjegjshme ndaj pacientit. Nuk dihet se çfarë masa janë ndërmarrë ndaj ekipit mjekësor apo spitalit. Thank you.